Nga sonte çdo të shtunë tjetër do takohemi bashkë në këtë termin nga ora 21 në prime time në Radio Televizionin e Kosovës. Duke të ngjasuan shumë me historinë e një prej e shtifteve më të komentuara në showbizin vendor. Po pe ju edhe kjo është ndoshta një ndryshim që vi total. Jena pe ju. A keni bue për mirujt parët që më ndodhish ju dy? A shka o puna? Edhe mos jam me sy. Jo, ja puna me historiatë po më ne ka mësh. Kondesh në gala koncertin e RTK-s, një prej fustaneve që ka bërë shumë bujë në atë kohë. Si Valdrini është prima të mirëve për më konsultuar me ta. Nëse na nuk veshëm edhe nuk kemi guxim në veshje, atëherë kush ka më bë? Është industri e modës jo vetëm vend, por edhe jashtë vend. Kur vërtet beson në ëndrat e tua, mund të arrish majat ashtu siç ka arritur ai. Mjafton me thonë kone ka vesh Beyoncé. Ka vesh Beyoncé, ka vesh edhe mua sot. Ka vesh dhe Donaldi finale. Ti gjithë sfar po thonë me Valdrin, një marzi vësës. E kom pas të ndërlidhur shumë me krimtarin time po thuaj se 18 vjeqare. Nuk jam edhe shumë iri. Sa do doja ty të kisha pra. Hajde krejt ju që po më dishtë një qëtash në këtë emision. Kap një telefon thyrni. Vish pyt një që shqen edhe thuni të dua. O vlo, po kërë veqar, për me nëzon vikendin. A i vjen pe të edhe sa bojtu, me nëzon deri, dilën, a i slen heq. E jo mjo bo ultimet ororet në tre mas dite. Dua të më ndjesh, dua të më falësh. Për cilat gabime nuk i këshëm? E, për 30 vjetë, veç që ishtë doshtë një anisë fitnessit palestrës ma herët, e jo në pleçni. Së po dija, a komu përsërit në herë një kanktore si Adelina? Shumë nga i spytë. Për vajzën t'ime. Për të këja është pje krejt neve. Do t'ju përcjell kjo energji edhe gjatë jave në vazhdim.